Falënderime t'i takojnë Zotit të gjithësisë. Pranoni përshëndetjet e mia kudo që jeni. Buzëqeshni sa më shumë. Shëndeti më të vërtet është pasuri, është baza e suksesit në jetë, dhe po ashtu edhe themeli i lumturisë. Buzëqeshja është shprehje e fytyrës dhe e paqes, lumturi që buron nga zemra. Gjithashtu është edhe gjuha e universit. Zoti na krijoi me buzëqeshjen në fytyrë, ne kemi lindur me të. Kur buzëqeshim, jo vetëm që ndjehemi mirë, por edhe na bën mirë për shëndetin tonë në përgjithësi. Buzëqeshja është ilaçi më i mirë kundër stresit dhe e lehtëson natën. Ulje e stresit, ulë shtypjen e gjakut, rregullon sheqerin e gjak dhe përmirëson tretjen. Kjo do të thot, jo vetëm që do të kemi shëndet emocional, por edhe fizik. Nëse ju buzëqeshni, kjo nxit edhe të tjerët pran jush të bëjnë të njëjtën gjë. Buzëqeshni sa më shumë, kur përshëndeteni me të tjerët, qoftë familjarët, shokët, kolegët, qeshja është qelësi për të zhbllokuar zemrat tona. Dhe kështu ne do të jemi në gjendje qetësie, të relaksuar, për të besuar, komunikuar lirshëm, për të dashur e t'i kuptojmë të tjerët, të jemi në gjendje edhe t'i ndihmojmë, njëkohësisht. Sa më shumë që durojmë buzëqeshje, aq më shumë do të marrim, dhe kjo krijon një ambient të qetë, të ngrohtë, të dashur, të lirë, dhe kjo na lejon që ne më shumë të duam veten tonë dhe të tjerët që na rrethojnë. Bëje praktik, kur merr një fjalë të mirë, lavdërat, kompliment, shoqëroje me një buzëqeshje. Kur thua një falënderim, një përshëndetje, po ashtu bëje me buzëqeshje, mendo kur do vinë e saj të shëndetit tëndë. Gjë e thjeshtë, por kuptim plotë, për jetën e shëndetshme, që nuk kërkon asnjë investim. Buzëqeshja të bën të dukesh më re, më pozitive, më vitale, më tërheqëse dhe më e bukur. Sa më shumë që buzëqeshni, ju rritni vitalitetin dhe aktivitetin e trurit. Dhe truri juaj funksionon më mirë, sepse njerëzit e buzëqeshur vjen të lumtur dhe janë më krijues. Ju rregulloni problemet me më lehtësi dhe merrni vendime më të mira. Gjithashtu truri juaj ka më pak tension dhe është shumë më aktiv. Gjithashtu largon shqetësimet tona të përditshme për të ruajtur pastërtin tonë të jetës, buzëqesh. Buzëqeshja është thelbi një jete të lumtur, që ne nuk duhet ta anashkalojmë. Çfarë do që të jenë rrethanat tona, mos u ndalni. Zgjidh më të mirën për shpirtin tuaj dhe reflekto të tjerët me buzëqeshje dhe pozitivitet. Lejoje buzëqeshjen tënde të ndryshoj botën, por mos lejo që njerëzit të ndryshojnë buzëqeshjen tënde. Bëje rregull, buzëqesh para pasqyrës çdo ditë në mëngjes dhe shikoni ndryshime të mëdha në jetën tuaj shpirtërore dhe fizike. Unë ju falenderoj që jeni me mua.